Политиканы цели дин меньше реш таша светан синьонери цели кур дешерон балкони аштисче, да кур ай нук дешерон балкони нук аштисче. Про кьо аш филозофия ти се ме тон та прчай тек Барсия перендиморен на нерон, да паштун тек Русия да Кина на менюш пичом нга то ду нанат. Се мум та само ашто. Ситуаси тјет. Про, стратегија Србису што та интенсификој ескалимен, дуке провокуар Косовен, дуке шпресуар што Косова до та кундер прежижет на менир јо пропорционале, дека што потенцијалеш тја тргеш во мандијен президенте ал осе, администратор стран пр тендер хир. Шпресуем шон, че нук до тој мрот зоти Гренел. Псе, сепсе, фаткет сеш на политик, екзистон еве ние домен и персоналис. Нук është политика ветом публике, фаткет се што дhe персонале. Зоти Гренел ka arritur që të kryoj lidhje personale me pushtetin në Serbi. Ka dyshime që ai paguat, onë nuk kam fakte, po kështu ka dyshime dhe nuk do të hezitoja që ta besoj. Dyshime që lidhen me vite më parë që në administratën e parë Trump? Ka, më vale? Pra këto dyshime për pages lidhen që kur ishte funksionar në administratën e parë Trump? Так, по кто я дышиме, ты лютым, кто я спекулиме, он ну кам факты, все крут киша факты, до тысячи. А по мечтате, кто я дышиме, релятив веш, ну кошта да аж вештир, что то песон. Мечтате, про кто я криор дисолиде персонали, мес ти персоналитети да удецис сербе, джеше, мунта резикой, ю ачом, синкуоне президентит Байден. Ne nuk kemi përfituar në kohën e presidentit Biden. E qartë, e një çështje e pazgjidhur, ndryshe do të ishin normalizuar marrëdhëniet dhe nuk ishin duke e bërë sot këtë bisedë, zoti Shala. Po, kur thoni mund të rrezikohet pak, çfarë? Ku e shihni rrezikun konkret? Jo, nuk, rreziku konkret, nuk ka rrezik, shiçani, Republika e Kosovës nuk mund të zhbëhet, jo pse ne... Jo, pa diskutim, nuk vjet kjo në... Dhe mund të rrezikojmë... Mund të rrezikojmë botën, edhe pse nuk është që s'mund të rrezikojmë Evropën, sepse ne kemi arritur pavarësinë për pos arsyeve humanitare, për pos arsyeve që Serbia ka bu gjenocid, ka bu pastrim etnik, në ka abrugu autonomin të thënëndën. Dy arsyet kryesore që nuk përmendëm se ne jemi shtet, është sepse ne kemi qenë 95% shqiptarë. Qëmë ju ku aty në 95% shqiptarëve? Atën, si kur tishim ne dikun 65%, ne nuk do të arinim të bëshim shtetë. Për kundër arsyeve që i përmenda ma erët gjenosidit, pastrimit e knekë dhe qështive humanitare. Sepse sovraniteti, doktrina sovraniteti druhet me fanatizm nga shtetet. Shtetet nuk dëshirojnë që t'ju shkëputet një teritor. Për të rison një shtetë nuk e një ndarje në një teritori, a i shtetë nuk mund të njëtë globalisht, si që është dëshmuar me Kosovën. Për neve bota përëndimore nga ka njofë, sepse e kam pasin nuk ka alternativ tjetër. Jo, sepse ata neve në dojnë. Apo kuptani, shqiptarët kam potencial shumë të madhë destabilizuz në Balkan, dhe 95% e shqiptarëve jetojnë Kosovë. Qam ju bo, qam i bo Kosovës? Qysh mi bo? Me bashku me Shqipnin, ishte e pa mundur, sepse do të prishëshin shumë regullat e ligjit ndërkombëtar. Nuk ishte e mundur. Me këthy prapë Kosovën në Serbi, ishte e pa mundur. E vetë mja zgjidhe ka si në pavarësia. Nuk është ata që nga kanë bu me dashurikët. Por nuk kanë pas zgjidhe ma optimale. Si të që tjetë, pra, nuk po thëmë që administrata Trump nuk e ka parasysh këtë. Që ka po thëmë është që administrata Trump, historikisht, është munduar në diplomacit atë i kalej Evropën. Vrejt një doze e amnezis me Evropën. Nuk e dëshiron kjo njeri Evropën, nuk e kuptoj. Jënë disa arsye, pse, por më futem e tash, për post Britanisë më dhe kjo njeri nuk dëshiron tasho Evropën. Qka të pëthem me këtë? Kjo do ta injëroj marveshen e dakurduar gojarësht, unë nuk mendoj që ajo marveshje është marveshje, sepse nuk është nëshua nga pale, dhe është shkelun nga Serbia 4-5 herë. Zoti Trump do ta injëroj, do ta injëroj marveshen e Bruxelles, pak edhe për të protestuar kundër bashkimit e Europian, pak edhe për shkak të terenit, sepse palët nuk po lëvizin për para me zbatimin e soj. Dhe do ta imponoj, apo ri imponoj, marveshen e
Washingtonit me disa elemente shtesë, por kryesisht ekonomike. Është, do t'ishte një zhvillim pozitiv për Kosovën? Nuk do t'ishte zhvillim negativ. E qartë, përgjigje shumë diplomatike. Po diskutohet shumë këto ditë në Kosovë për pasojat e mundshme të deklaratave të ministres së jashtme Gërvalla, në fakt janë deklaratat e hershme, datojnë në vitin 2021, por që lidhen me administratën Trump dhe politikën e jashtme. Ka qenë kritike, veçanërisht për Grenell. A mendoni se mund të ketë pasoja aktualisht, mund të konsiderohen? E përmenda dhe më herët, fatkeqësisht politika nuk është vetëm publike, është edhe personale. Megjithatë, nuk le të shpresojmë që zoti Grenell nuk do të arrijë të pozicionohet në një pozitë të rëndësishme që ndërlidhet me politikën e jashtme apo sigurinë e Shteteve të Bashkuara. Nëse ai emërohet, sigurisht që do të vazhdoj që të ketë vëmendje më të madhe Serbia se sa Kosova, por kjo ka qenë edhe në kohën e Bidenit, mos ta harrojmë, edhe në kohën e Obamës. Po vetëm retorika pak do të ndryshoj. Por politika pak a shumë do të jetë e ngjashme. Pra do të favorizohet Serbia, nuk po them që do të sulmohet Kosova, por do të vazhdoj filozofia e favorizimit të Serbisë për dy arsye. Sepse Serbia është shtet me potencial tashmë më të madh destabilizues, dhe për shkak se Serbia është ende konsiderohet shtet problematik i cili duhet në një farë mënyre që të shpërblehet nga humbja e Kosovës. Pra, këtu e në paka shumë dy arsye që e ndikojnë strategjin perëndimore vis-a-vis Serbisë dhe Kosovës. E qartë. Dhe si të përmenda dhe më herët, Kosova konsiderohet çështje e kryer në vitin 2011 në rastin e publikimit të opinionit nga ana e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, e cila gjykatë konfirmon edhe lishmërinë e deklaratës së pavarësisë. Dhe ku pa diskutim, nuk vihet kjo. Pra nuk është kjo çështja që shtrohet, por element që mund të ndikojnë në momentin që do të bëhet një normalizim apo një zgjidhje e gjithëhershme e përhershme e konfliktit. Jo, nuk do të parë. Ne kemi humbur një mundësi tort për të arritur këtë synim të orë.